Vërtet nuk kam nisur shkolla, për flasim për shkollën e lartë, pra, por ka aktivitete shumë të bukura që po bëhen nga studentët dhe un kam Eni Picallin këtu në studio, i cili është drejtori i Festivalit Teatror Universitar. Faleminderit shumë që jeni me ne. Pyetja ime është viti i parë që po bëhet një festival teatror nga studentët në universitet apo është bërë edhe më përpara? Jo, kjo është viti i dytë i festivalit, po vjet e zhvilluam këtë teatri kombëtar eksperimental, festivalin, ndërsa tani duke parë kushtet që nuk lejon ambientet të mbyllura të zhvillohen aktivitete, po zhvillohen në Amfiteatri i Tiranës. Bukur, ta sqarojmë pak publikun, për çfarë bëhet fjalë, ç'është ky festival teatror universitar? Ky është një konkurs midis universiteteve. Pra marrin pjesë disa universitete dhe çdo universitet ka trupën e saj, domethënë që futen në konkurrim. Regjizorët përzgjedhin veprat, bëjnë audicionet, më pas futen në konkurrim me universitetin. Regjizorët e regjizorët të mirëfillt apo janë studentë që luajnë rolin e regjizorit? Jo, janë regjizorët mirëfillt që e kanë përfunduar universitetin, po. Ndërsa studentët janë nga universitetet ndryshme. Këtë vit si po shkon, në cilën fazë jeni? Këtë vit për momentin kemi dhënë 3 shfaqe dhe jemi duke përgatitur për shfaqet e tjera. Në total janë 8 shfaqe, ndërsa për momentin jemi duke bërë prova me Fakultetin Histori Filologjisë dhe Universitetin e Mjekësisë. Kush janë 3 shfaqet që janë? Na trego pak më shumë cilat janë ato. Po, është Rini e Çmenduri e autorit John Osborne me regjin nga Alba Shtëmbari, është Trimendje në Ankand e autorit shqiptar Ferdinand Hyssi me regjin nga Kesina Lami, edhe Hipokritet ose Pacienti Anglez është autorit kosovar Jeton e Zier me regjin nga Ekeleda Fishekaj. Pra këto janë shfaqet që janë vendosur. Unë jam munduar, jemi munduar domethënë që të vëmë dhe vepra shqiptare. Domethënë të promovojmë dhe veprat shqiptare. Nga cilët fakultete janë bërë këto 3 shfaqe? Universiteti Politeknik ishte pati Rini e Çmenduri, Fakulteti Drejtësisë ishte me Hipokritet ose Pacienti Anglez, dhe Trimendje në Ankand ishte Fakulteti Ekonomisë që morën pjesë. Tani, besoj, hidhet pra në audicion, kush dëshiron që të marë pjesë? Po, në për fakultetet, për kapse, po, shkon në regjizorja, bën audicione, dhe më pas përzgjidhen aktorët, më thonjë, sa do më thonë që regjizorë si duken si më të mirë dhe i përshtatet me veprën, edhe më pas fillim provat. Ka patur në një koment nga në një regjizor apo regjizore të tipit, po çdo kyte fakultetit drejtësisë se duhet kështë bërë artet? Po, ka pasur. Kanë shumë dëshirë dhe kanë pasion edhe kanë dashur që të vazhdojnë rrugën e akademisë arteve, sepse një që vjetë të marrin pjesë këtë që është një universitet që nuk ka lidhje fare me degën, e do me vërtet dhe e ka pasion, dhe normal që ka dhe pak talentin. Dhe si nuk e keni bërë më përpara këtë kur isha unë studentet e kisha provuar fatin? E kam patur ëndër në fakt të bëja Akademinë e Arteve, po se ti ndrova mendje rrugës. Si të gjithë, domethënë se shumica kanë shumë vite që e kanë ëndër, po nuk unë për vete kam përfunduar shkencët politike. Ndryshoj rrugën, se të përzgjedhja kur rendisim, se si e bëjmë llogarin, po gjithsesi. Në kohë je prapë. Po, në kohë. Kur e mendon dhe njërë tjetër shkollën. Kush ka mbetur për të konkuruar, cilët janë fakultetet? Po, është Fakulteti Histori i Filologjisë që ju thash janë në prova, është Universiteti Mjekësisë që po ashtu është në prova, janë dhe 3 universitete jo publike. Perfekt. Ka patur qytetarët të cilët kanë ardhur për të ndjekur shfaqen të lirë, flasë, hyrja besoj ka qenë e lirë. Pra jo familjarët atyre që janë prezent, janë në skenë. Hyrja, po, hyrja ka qenë e lirë. Neve kemi vendosur dhe postara dhe banera tek liçeni. Do më thonë dhe ka pas publik shumë, do më thonë në kjo shfaqja fundit, që ishte Hipokritës o Pacienti Anglez, pati publik o gati mbi 600 veta, ishte publik. Sa shumë? Po, ishte shumë për shkak sa jo është dhe ambienti hapur. Po. Edhe skena është rreth 1200 vënde. Edhe pati goxha pjesëmarrje nga që edhe marketingu, reklamimi që erdhën goxha njerëz përveç familjarëve, erdhën edhe nga rruga, domethënë që e ndoqën. Se kjo është një pjesë e suksesit në fakt që ju keni arritur ta tërhiqni vëmendjen edhe të atyre që kanë qenë duke bërë një shëtitje. Një shëtitje, po, ajo është se shohin posterin, përveç kësaj aty është një rrugë që e keni parasysh që është shumë e lëvizshme dhe hyrja ka qenë e lirë, normal mund të hynte kushdo, nuk është se kishim. Përgatitjet për provat ku i zhvillon?
filloni me qenë se tani edhe në kohë pandemie? Kohë pandemie, neve i kemi zhvilluar të kam një ambient tonë që kam zyrën time, dhe kur janë provat e tavolinës, që ndërsa pjesën tjetër kemi shkuar ke reja, ambient jashtë, dhe në fund fare kam fitatre. Bukur. Që kemi vendosur shfaqje. Në fund, pasi të përfundohen të gjitha shfaqje, 8 shfaqje ishin apo jo? Po, 8 shfaqje. Ka ndonjë aktivitet, ndahen çmime? Po, ka do ndahen çmime, domethënë sa i përket aktores, regjizores, shfaqjes më të mirë, domethënë do ketë patjetër, do ashtu. Festival Mirëfilli. Mirëfilli, domethënë dhe e vetme që po zhvillohet edhe këtë duhet ta citojmë sepse nuk ka asnjë aktivitet kulturor, ju e shihni që nuk po zhvillohen, domethënë kanë mbyllur gjithë. Po se është situata e atill që tani ka kufizuar edhe ato që ndoshta dhe ishin planifikuar. Nuk besoj shumë ke kjo situata për shkak se është një problem tjetër, sa i përket pjesës teatrit, që është në lidhje edhe me fondet, mendoj që nuk për kjo, për shkak se çdo aktivitet dhe çdo gjë që është hapur, sa i përket për shkak se kinemat u hapen, palestra janë hapur, i kene para këto autobuzet, lokalet, ambjentet brënda, dhe më thonë gjithë shka është hapur, vetëm pjesa e teatrit nuk është hapur, pa këto është diçka. Të shojmë, ne presim të shojmë, se tani çdo gjë po bëhet në mënyrë të shkallëzuar, kam përshtypje nuk, të pak të personalisht. Po po thuj se viti po ikën. Me thënë të drejtën, unë politikës e këtyre gjërave, nuk i hy fare se nuk dua ta lodh mendjen, po në përshtypjen time janë gjëra të përshkallëzuara, besoj se do vi një moment që edhe teatri. Unë uroj shumë që të hapet, për shkak se unë uroj shumë, po opsion është dhe pjesa e vendjes dhe kanë fitatri, po ka shumë përshkallëzim regjizor që janë dhe steptike kjo pjesa që nuk e besojnë këtë gjë për shkak se nuk janë mbushur vendjen si vend, ke parasysh. Por ambientet e hapura mund të zhvillohet. Po, patjetër. Mund të zhvillohet. Ka mundësi të zhvillohet ambientet e hapura. Por edhe ambientet e mbyllura, do më thonë, me një publik të reduktum, edhe aty mund të zhvillohen. Për shkak sepse kur është hapur gjithë shka, kjo më ndërë. Të shohim, të shohim. Unë uroj shumë që të hapen. Kur përfundon festivali juaj? Po, unë e kam menduar rreth fundit nëntorit, këtë përfunduar e gjitha, për shkak se do në kam bësh faqet një herë në 2 dhe 3 javë, se si pas situatës, se së mund të bëjmë një javë, sepse unë gjithmonë, kur e bëra vjetë, e kishe në një javë, për shumë, sepse e kishim të programume, ndërshëta një skemi që të programume, se edhe studentet janë me sezon. Që ose keni parasysh nuk janë deri me 2 nëntor më duken se sa. 2 nëntor që nisë vitiri akademik. Vitiri akademik dhe atëherë mund të lehtësohen dhe më pak gjëra. Ndërsa për momentin s'mund edhe ato nuk mund të vinë. Nuk mund të jenë prezente, vërtet, se kanë impenjimin shumë të rëndësishëm që të përfundojnë me sukses edhe provimet e tyre. Në 2 nëntor nisë vitiri akademik, në mos gaboj sot është dita ku do jepet 100% i gjithë informacioni se si do tjetë një orë zakonshme mësimi në universitet. Me studentët që ju keni kontakt, si e presin këtë vit të ri akademik? Po, edhe ato nuk kanë akoma një gjë konkrete. Kanë menduar që mund të bëjnë dhe online, po mendohet bëdhën të filloj online. Por duke parë që dhe gjimnazet edhe nënvjeçarët janë hapur, besë edhe këto mund të rinë hapur, do të nuk është, zbesë se do këtë një... Unë e di që do t'jenë hapur, do t'jenë me maska, në momentet që do t'ketë një t'infektuar, do t'ketë një karantin... Do t'ketë, po, kjo është, do më thonë, si që pëndodhe me gjimnazet dhe me nënvjeçarët. Të shohin si do t'jetë edhe për studentët, vitiri akademik shumë ndryshe se çdo herë tjetër. Nisi ky lëmshi vitin e kaluar për shkak të pandemisë. Edhe për vazhdim kemi akoma pasojat e atit të lëmshit që u kriju. Ju në fakt nuk keni parë shfaqje të... Unë nuk kam ardhur të shoh, po tani që mësova në fakt që pas ka shfaqje nga studentët, ka një festival që bëhet nga studentët, jam shumë kurioze të shoh dhe i ftojmë të gjithë teleshikuesit me datë, mund t'na japësh datën e shfaqjes së ardhshme? Jo, ende për shkak se nuk e kemi konkrete, po mendoj në besoj nga java e ardhshme mund të thotë, po mendoj ta vim në fillim të nëntorit. Bukur, rrjeti social që ne duhet klikojmë për ta. Është festivali teatror universitar, është në Instagram, domethënë që po është aty dhe aty nxjerrim lajmërimet, nxjerrim gjitha sa i përket shfaqjeve. Dhe shfaqja fundit, se kishim një shfaqje të fundit që vumë Hipokritës o pacienti anglez, kishte një risi në festival, sepse është kompozuar 13 minuta, kemi qenë instrumentista live, shfaqje. Dhe të njështë shfaqje më shumë së profesionale, që ishe Fakultetit Drejtësis, me regjin nga Enkelida Fishekaj. Bravo, Fakultetit Drejtësis. Edhe shfaqja u prit shumë mirë, edhe pati dhe pjesë, aty ishte dhe pjesë marja më madhe publiku, dhe më thonë.
Edhe... Po, pas ka qenë edhe më, më themi, me e zhurmshme në kuptimin e thonjza, pozitiv që ka shkuar Rihona për te, kështu që është mësuar. Vërtet. Edhe ka qenë dhe pjesëmarrje shumë e madhe, sa i përket, ka qenë instrumentiste, studentë, po. Dhe do zot, do thonë është... Perfekt. Në një surpriz ka për shfaqet e ardhshme, apo... Jo, për momentin, s'kemi... Bajni sekret. Klikoni tek Festivali Teatror Universitar në Instagram, aty do t'informoni për shfaqet që po vënë student të në skenë, të amfiteatri i liçenit artificial. Aty do të shihni gjithë çka që ju duhet dhe nëse dëshironi që të jeni spektatori këtyre shfaqeve, mos nguroni, është një pasdite shumë e bukur e kaluar me art, por mbi të gjitha i jep dhe zemër studentëve. Ato e bëjnë me shumë dashuri këtë gjë. E bëjnë sepse e duan atë gjë. Prandaj titulli i festivalit e dua teatrin sepse ato e duan atë gjë. Perfekt. Unë ju uroj shumë sukses. Faleminderit shumë që isha me ne Eni. Uroj punë të mbar edhe jam kurioze më pas të shoh edhe eventin e fundit, atë që do të ndani çmimet. Patjetër, me shumë kënaqësi do ju lëmë. Më dërgoni një ftesë, ta dim fiks. Me shumë kënaqësi, ju falenderoj shumë se ju edhe ju e dashkëni shumë teatrin. Unë doja të bëhesh aktore, thash edhe një gjë të tillë, një sekret timin. Kisha shumë dëshirë të bëja Akademinë e Arteve, po e lash fare, se thash, më mirë të kem një gjë tjetër. Jo, regjia nga të smojnë nga në kufje, më thonë, mua më raft pika, jë mërzitur t'i për këtë. Nuk mërzitem se unë prap dal në ekran, ja ku jam. Fundja fundit, Arti ka hum për të. Arti. Dhe isha aktore mirë.